Të nderuar televizikues, dashur më Krishtin Jaku takon përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Por të kujtuar në emisionin e kaluar kemi folur për ato që na nxisin që ne vetë bëhemi gati për të përballur me Zotin. Kemi folur për vdekjen që vjen si ajduti, vjen krejt papritur, dhe pas vdekjes vjen gjykimi, por kemi folur edhe për ardhjen e dytë të Krishtit që dhe kjo ardhje do të jetë krejt e papritur dhe do vi me Krishtin edhe gjykimi i përbotshëm. Por sot do të flasim për parajsën dhe për ferën. Është e nevojshme që ne shpeshherë ta kujtojmë parajsën dhe ferën, sepse janë dy destinacione ku do ndahen njerëzit. Pra të bekuarit do shkojnë në të djathën e Perëndisë në parajsë, në vendin kur i Zoti bashkë me angjëllët e shenjtorët, kurse të mallkuarit do shkojnë në të majtën në vendin e ferit që përgatitur për djallin dhe për angjëllët e tij, por dhe për gjithë mëkatarët e papenduar. Le të flasim për parajsën në fillim. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli në lidhje me parajsën. Po siç është shkruar, ato që sy si pa dhe versi dëgjoi e në zemrën e njeriu nuk u ngjitën, këto Perëndia i bëri gati për ata që e duan atë. Pse apostulli Pavli flet në këtë mënyrë? Ne dimë se apostulli Pavli pati një përvojë. Ai u transferua në parajsë dhe pa gjëra që syri i njeriu nuk i shikon dhe veshi i njeriu nuk i dëgjon dhe në mendjen dhe në zemrën e njeriu nuk hyn. Prandaj dhe ai na flet në këtë mënyrë. Dhe përveç apostull Pavlit, edhe shenjtorë të tjerë mbas apostull Pavlit dhe apostujve na kanë folur, na kanë dhënë një parashije të parajsës, siç është Shën Jango i Arti, siç është Shën Agustini. Dhe ata pra në gjuhë njerëzore na kanë shkruar për parajsën, për si është ajo dhe si mund ta perceptojmë atë. Por të dashur më Krishtin, është e pamundur që ajo të përshkruhet, sepse është përtej asaj që ne imagjinojmë. Perëndia lejon që her pas here t'japi disa pamje, disa vizione të mbretërisë së Zotit, të parajsës qellore. Dhe këtë na jep me gjëra toksore, pra me lëndina, me lugina, me dritë të tjera. Gjëra që njeriu i njeh në këtë tokë, por ato shfaqen në mbretërinë e Zotit në mënyrë të përsosur, të përmbushur. Dhe nga këto përshkrime antropomorfike të etërve të shenjtë, mund të kuptojmë disi, pra bukurinë, lavdinë dhe ngazëllimin e parajsës. Por ç'është parajsa në vetvete? Është jeta e përjetshme dhe e pavdekshme, jetë e lumtur dhe e gjallë, jetë e paprishme dhe e patjetërsueshme. Atje dashuria është e përkryer, nuk ekziston frika. Atje dita është e pambarim, atje nata nuk njihet. Shikoni çfarë thot përsëri apostulli Pavli në letrën drejtuar Korintasve. Sepse ne pjesërisht njohim dhe pjesërisht profetizojmë, po kur të vijë e plota, atëherë ajo që është e pjesshme do të shfuqizohet, sepse tani shohim në mënyrë të errët, si në pasqyrë, por atë do shohim faqe për faqe. Tani njohim pjesërisht, por atëherë do të njohë sikurse edhe u njoh. Dhe apostulli Pavli ju shkruan Korintasve, po i shkruan gjithë krishterëve në çdo kohë edhe në kohën tonë, dhe për ata që do vinë mbas nesh, se Perëndia do të na zbuloj misterin e parajsës në atë ditë kur ai do të japi portat e parajsës për të gjithë besimtarët dhe të drejtët. Prandaj shenjtorët shkojnë në mënyrë të frymëzuar për parajsën. Shikoni çfarë thonë: o jetë e përmalshme, o jetë të lavdëruar, o jetë ngazëlluese. Gëzohet kur të studion mendja ime, ngazëllohet kur të mendon shpirti im. Kërcen dhe ka mall zemra ime, dhe sa më shumë të studioj e të mendoj, aq më tepër të dëshiroj me mall dhe plagosem nga dashuria për ty. O mbretëri e tërbukur, o qytet hynor, o Jeruzalem i sipërm, atje kohët nuk ndryshojnë, stinët nuk pasojnë njëra tjetrën, festa nuk mbaron, të mirat nuk kanë fund, drita nuk shuhet. Ne dimë se në festat toksore dhe në panairet ka shumë njerëz, rroba të bukura e stolisje, fruta pa fund, ëmbëlsira, drita, llampa, zhurma dhe potere. Në festën qellore, në panairin, pambarim të mbretërisë së Perëndisë, në vend të turmës së përzier do të gëzohem e do lavdëroj në harmoninë e plot të Zotit me mira angje, me mira e mira kryengje, me sistemin e profetëve, me koret e martirëve, me rreshtat e oshënarëve, me mbledhjen e apostujve, mbledhjen e të drejtëve.
në vend të veshjeve të bukura e stoliseve që janë këtu në tokë, do të shikojmë stoli të hythurura, kurura të pavyshura me çmime të paprishura nga hiri i shpirtit shenjtë. Në fund, në vend të frutave materiale që janë në këtë botë që prishen, do të teproj fruti hiri të shpirtit shenjtë, dashuria, gëzimi, paqja, zemërgjërësia, ëmbëlsia, mirësia, vetë përmbajtja. Në vend të dritave artificiale, do të shikojmë dritën e papërënduar dhe të përjetshme të Perëndisë që buron nga faqja e Zotit, që është dhe quhet dielli i drejtësisë. Të lumtur janë ata që do të dënjësohen të dëgjojnë këngët e mrekullueshme të ëngjëve, muzikën qellore, melodin pa pushim, himnin tre shenjtor, shenjt, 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 Zoti Savaoth, që edhe dheu janë plot me lavdin tënde, hozana më të larta, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Të lumur janë ata që do të psalin bashkë me fuqit e patrup aleluja, të lumur janë ata që do shikojnë lavdin e pashpreshme të Zotit, siç e kërkoi vetë Krishti nga ati i ti. Shikoni çfarë i lutet Zoti e Krisht atit të ti për nxënësit e vet dhe për gjithë krishterët. O at, dua të jenë bashkë me mua atje ku jam unë dhe ata që më dhe që të vështrojnë lavdin time që më ke dhënë sepse më deshe para se të krijohet bota. Pra, Zoti Jezu Krisht i lutet atit Perëndi, siç e thash, për nxënësit e tij apostujt dhe për gjithë ata që do besojnë te Krishti nëpërmjet apostujve, që edhe ata të hyjnë në mbretërinë e Perëndisë dhe të shikojnë lavdin e Krishtit, lavdin e përjetshme si biri i Perëndisë. Dhe ne Krishti na dha në këtë botë, siç na i dëshmojnë apostull Pietri, Jakobi dhe Joani, një rrezë drite të lavdisë së tij. Mbani mend këtu transformimin e Krishtit ose shpërfiturimin metamorfozën, siç e themi në gjuhën teologjike, të Krishtit në malin Tabor. Fytyra e tij thotë shkëlqeu si dielli dhe rrobat e tij u bën të bardha si bora. Dhe Krishti këtu tregoi një rreze, aj sa mund të shikonin apostullët dhe apostullët nuk e pan dot këtë dritë dhe ranë përmbys. Mendoni çfarë lavdije ka Krishti në mbretërinë e Perëndisë, si biri i Perëndisë, por dhe si bir i njeriu. Dhe shikoni çfarë thon psalmet. Kërceni o ju të drejtë me gëzimin e Zotit. Sepse ata që do bëjnë të djenin për të hyrë në mbretërinë e Zotit, në parajsën, do të prandaj do të ikin përsekutimet dhe do të vijë lavdërimi. Do të shkojnë poshtë të gjithë përqeshjet, shndërimet që njerëzit e Zotit provuan këtu në tokë. Do të shkojnë martirizimet dhe do të vinë kurorat, do të shkojnë betejat dhe do të vinë shpërblimet. Do të shkojnë hidhërimet dhe do të vijë gëzimi. Do të shkojnë privimet dhe do të vijë kënaqësia e përjetshme. Do të shkojnë luftrat dhe do të vijë paqja e përjetshme. Dhe do të shkojnë kryqet dhe mundimet dhe vdekja dhe do të vijë ngjallja. Do të iki dimri i kësaj jete të hidhur dhe do të vijë pranvera e përjetshme e qellit. Prandaj të dashur më Krishtin, ata që do të vlerësohen të hynë në mbretërinë e Zotit, do të kenë një ngazëllim të papërshkrueshëm, të përmbushur në gëzimin e tyre. Dhe ata do të jenë me një gëzim që s'ka mbarim së bashku me ëngjit dhe shenjtorët. Atje të gjithë ata që do bëhen të denjë për të hyrë në mbretërinë e Zotit, do të jenë ata që u varfëruan në shpirt për të pasuruar me hirën e Perëndisë, ata që mbajtën zi për mëkatet e tyre, ata që u bën të butë, ata që patën uri për drejtsinë e Perëndisë, ata që treguan mëshirë për të afërmin, ata që patën një zemër të pastër, ata që punuan për paqen, ata që u dënuan, u dëbuan, ata që u shan, u fyen për emrin e Perëndisë. Këta pra do të lumërohen në mbretërinë e Zotit, ashtu si dhe Zoti na ka thënë në lumurimet e ti. Prandaj, të dashur më Krishtin, duhet të përpiqemi për të fituar mbretërinë e Perëndisë, për të fituar parajsën dhe gëzimin e përjetshëm. Pa tjetër, nuk është gjë e lehtë, është e vështirë, vetë Zoti i Krisht tha, esni nga rruga e ngushtë, rruga e përpjet, që të shon pra në mbretërinë e Zotit, sepse shumë do të dëshirojnë, pak do të arrin, sepse pak e marrin seriozisht dhe pak i besojnë fjalet e Zotit për shpërblimin e përjetshëm, për gëzimin e përjetshëm, për parajsën e përjetshëm. Dhe atje pra në mbretërinë e Zotit,
do të arrim të shikojmë lavdin e tërshenjtës, vigjereshës Mari, një lavdi të mbretërisë së qiellit edhe të dheut. Ati do të shikojmë shenjtorët e mëdhenj, do të shikojmë lavdin e Shënjon, Parencit dhe Pagëzorit, do të shikojmë lavdin e apostolëve, Petro, Pavli dhe gjithë apostolëve, do të shikojmë lavdin e dëshmorëve të mëdhenj, Shën Gjergjit, Shën Dimitrit, do të shikojmë lavdin e dëshmorëve të mëdha, si Shën e Premtes, Parashevis, Shën Katerinës, do të shikojmë lavdin e profetëve të mëdhenj, të profetit Mojsi, të profetit Isaia, të Davidit, mbret dhe profet, të Jeremias, të Danielit, të tre djemve të bekuar. Atje do të shikojmë lavdin e etërve të mëdhenj ekumenik, të Shën Ioan Gojartin, Shën Vasilin e Madh, Shën Nikollën, do të shikojmë Shën Spiridonin, do të shikojmë etrit e shenjt që jetuan si angjëj, do të shikojmë Shën Andonin e Madh, lavdin e Shën Onufrit, të Pahomit, e të tjerë shenjtor, të cilët janë bashkë me Zotin, janë bërë perëndi si pas hirit, dhe si shto dhe Krishti ndryqojnë si yjet e qjellit. Prandaj, të dashur më Krishtin, duhet të përpiqemi duke e pasur gjithë qëllimin për të hyrë në mbretërinë e Zotit. Ja vlen çdo sakrificë, çdo mundim, çdo privim që ne mund të vuajmë për të fituar mbretërinë e Perëndisë. Të gjitha kënaqësitë e kësaj bote, të gjitha lavdet e kësaj bote, të gjitha pasuritë e kësaj bote janë të përkohshme, janë të gënjeshtra, ato humbasin. Vdekja i azgjeson të gjitha. Kurse, ai që do bëhet i denjë për të hyrë në mbretërinë e Zotit, në gëzimet e jetës së përjetshme, në lavdinë e Zotit të angjëve dhe shenjtorëve, a i ka të gjitha këto të përjeqme dhe këto rritë në mënyrë progresive. Të dim se paraj se nuk është diçka statike, është dinamike, do me thënë, natyra njerëzore është e kryuar nga Perëndia që tjetë një en që e mban hirën e Perëndis në mënyrë të vazhdushme dhe është një en që nuk ka mbarim në masën e saj. Ashtu si Perëndia është i pambaruar në hyshmërinë e vet, ashtu dhe njeriu është i pambaruar në njerishmërinë e vet. Kështu që natyra njerëzore në Krishtin do të hynizohet nga lavdia në lavdi, nga gëzimi në gëzim. Dhe kjo nuk do mbaroj kur, prandaj parajsa ka karakter dinamik. Kështu që si që thamë, kjo lavdi jo vetëm është e përjetshme, por është një lavdi në zhvillim. Ne do ecim drejt Zotit duke i përngjarë Zotit dhe kjo nuk do mbaroj asnjëherë sepse Zoti është i pafundëm në lavdin e vetë. Prandaj, të dashur më Krishtin, duke pasur, si them, këto fjalë si një ngacmim për mbretërinë e Perëndisë dhe ashtu siç na mësojnë gjithmonë Zoti Krisht në Ungjill, apostujt na mësojnë shenjtorët, etrit deri në ditët tona, ne patjetër që duhet të përpiqemi. Pra ne nuk përpiqemi më kot. Ne nuk besojmë tek Zoti vetëm për jetën e tanishme. Dhe apostull Pavli thotë nëse pra nuk ka ngjallje të vdekurve, nuk ka parajs, nuk ka gëzim dhe shpërblim të përjetshëm. Atëre, për çfarë përpiqemi neve? Atëre të hamet pim se nesër do vdesim? Jo. Ne të krishterë nuk kemi budallënj, nuk kemi njerëz që e privojnë veten për gjëra pa shpërblim. Ne presim një shpërblim të madh. E kush është ky shpërblim i madh? Të hymë në mbretërinë e Zotit, të bëhemi të denjë të hymë në mbretërinë e Zotit, të jemi bashkë me Zotin në përjetësi. Dhe Shën Paisa Gjoriti thoshte që të krishterët e parë jepni gjak për të fituar parajsën. Po neve çfarë duhet të japim sot? Jo të gjithë janë thirrur për të bërë martirë, por të gjithë krishterët janë thirrur për të martirizuar ndërgjegjen, që do të thotë të martirizojnë mëkatet e tyre, të martirizojnë pasionet e tyre, çdo gjë që i ndan ata nga Zoti, çdo gjë pra që është mëkatare. Dhe të gjithë ne kemi gjëra të cilat nuk janë të mira të trashëguara ose të fituara. Këto pra ne duhet ti lëm, duhet ti eqim nga vetja jonë, duhet si të them, ti shkëpusim nga vetja jonë. Dhe kjo nuk është e lehtë, është e vështirë, nuk bëhet me një ditë, është një proces. Dhe njeriu kalon në tre procese. Procesin e parë mbas pagëzimit që quhet ndriçim. Pastaj kemi shenjtërimin, pastaj kemi dhe hynizimin ose theosis, i themi në gjuhën teologjike. Dhe duhet të ecim çdo ditë, të përpiqemi çdo ditë për ta bërë veten gati çdo ditë.
duke i larguar botës së mëkatit, duke i larguar pasioneve, duke i larguar edhe ligësive dhe tundimeve të djallit. Duke ruajtur porositë e Perëndisë dhe kështu të kultivojmë virtutet e shenjta dhe të bëjmë i gati për ditën e madhe të Zotit, që kur të vijë gjykatësi, që si thamë në emisionin e kaluar, do të vijë krejt papritur, ai do vijë për të shpërblyer secilin sipas veprave të tij. Dhe nëse tek ne do gjej vepra besimi, zbatim të porosive të tij, ai na ka premtuar mbretërinë e tij, gëzimin e tij, lavdinë e tij, pushtetin e tij, jetën e tij të përjetshme. Prandaj mbajni mendjen e paraj sepse kjo do t'ju ndihmojë të përballoni të gjithë sfidat e jetës. Por përveç parajsës ekziston edhe ferri fatkesisht. Ferin nuk e ka krijuar Perëndia, sepse disa e keq interpretojnë. Ferin e krijoi djalli, i cili duke qenë një kryeëngjël i Perëndisë, duke qenë në parajsë në mbretërinë e Perëndisë, ai u rebelua dhe nga një ëngjël u bë një demon. Dhe kështu jo vetëm ai, por dhe një treta e ëngjëve, të cilët u mashtruan fatkesisht nga Eosfori, ata ranë në humner dhe i krijuan vetes Ferin. Dhe Feri është një vend i privimit, një vend i mundimit, një vend që i ri kundra Zotit. Prandaj Feri, si thuhet në shkrimin e shenjtë, është bërë për djallin dhe për ëngjët e tij, pra për demonët. Nuk është bërë për njerëzit, por njerëzit të cilët bëjnë punë të djallit, shkojnë pas djallit, i binden djallit, bëhen si djalli, fatkesisht ata do përfundojnë në Ferin të përgatitur për djallin dhe për demonët. Por Feri ekziston. Vetë Zoti Jezu Krisht foli për Ferin. Në parabolin e të pasurit dhe Lazarit, atje na treguohet për ekzistencën edhe të parajsës edhe të Ferit. Shikoni se si i pasuri i cili kishte përfunduar në Fer, ai ngren kokën lartë dhe shikon në parajsë, në gjitë Abrahamit, shikon Lazarin dhe Abrahamin. Dhe çfarë lutje bën ai nga poshtë, nga Feri? Edhe ai tha: "Të lutem për Oat, të dërgosh atë pra Lazar në shpinë e Timeti, sepse kam 5 vëllezër që të jap dëshminë ndër ata, që të mos vinë ata në këtë vend mundimi." Abrahami i thotë: "Kan Mojsiun dhe profetët, le të dëgjojnë ata." Edhe ai i tha: "Jo atë Abraham, po në shkov ndonjë nga të vdekurit tek ata do të pendohen." Edhe ai tha: "Në qoftë se nuk dëgjojnë Mojsiun dhe profetët, as në ungjall ndonjë nga të vdekurit, s'kam për të bindur." Shikoni sa të urta janë fjalët që tha Krishti në gojën e Abrahamit. Sepse ky i pasur që kishte përfunduar në Ferr për shkak të egoizmit të tij, sepse ai kishte menduar vetëm për vete dhe Ferri është të lidhesh me veten tënde. Dhe duke qenë i lidhur me veten tënde, me zinxhiret e egoizmit, ti nuk je një qenie e lumtur, sepse vetë Perëndia triadik është një qënje hynore në tri persona, në shoqëri personash. Edhe ëngjit, kështu u bën, në fillim fare, para se të krijoshin njerëzit, u bën qënje shoqërore të kishën komunikim me Perëndin dhe me njëri tjetrin. Por, dim që djalli u tregua egoist, mendoj vetëm për vete, pra, dhe kështu a ju shkëput nga shoqëria me Perëndin, po dhe nga shoqëria me ëngjit. Po ashtu edhe demonët që dëgjuan djallin. Kjo ndodhi fatkesisht edhe me njerëzit. Njerëzit, e parë, çifti i parë, Adami dhe Eva, u krijuan qenie shoqërore dhe ato u krijuan në shoqëri me Zotin dhe me njëri tjetrin. Po çfarë bër djalli? Futi mashtrimin e lakmisë të egoizmit tek Eva, e cila e hëngri atë frutin e ndaluar nga egoizmi. Dhe kjo u nda nga Zoti, u nda edhe nga burri vet. Dhe ajo në egoizmin e saj mashtroi dhe burrin e vet. Edhe ashtu bëri dhe Adami. Dhe kështu natyra njerëzore, nga një qenie shoqërore e lumtur në komunikim me Zotin me njëri tjetrin, u bën një qenie egoiste, parashijoi Ferrin që këtu në tokë. Prandaj Ferri është një vend vetmie. Në Ferr njerëzit vuajnë vetminë e tyre. Tregohet një që Shën Makario i Egjiptit ishte duke ecur në shkretir dhe aty pa një kafkë. Me shkopin e tij ai kërkoi ta mbulonte kafkën, por kafka filloi të flasin në gjuhë njerëzore dhe i tregoi Shën Makarit se ai kishte qenë një që kishte jetuar në atë vend si një prift i dhujtar dhe tani ndodhej në Ferr sepse i kishte shërbyer demonëve. Dhe Shën Makari e pyet: "Çfarë bën ju në Ferr?"
atje në ferë thot jemi të vetmuar. Ne nuk e shikojmë fytyrën e njëri tjetrit, por kur ti lutesh për shpirtrat e të vdekurve, Perëndia na jep një mundësi, na vjen njerëz e dritë thot, nga lart dhe ne kthehemi thot dhe shikojmë fytyrat e njëri për një çast. Por ne kjo është një ngushëllim i madh. Prandaj, të dashur më Krishtin, feri është vendi i egoizmit. Sa herë që ndjejmë veten të vetmuar, sa herë që duam çdo gjë për veten tonë, sa herë që i porashtojmë të tjerët, kemi filluar të parashijojmë ferrin. Prandaj duhet bëjmë kujdes sepse ferri edhe para se si të folëm pak më përpara, ne i parashijojmë që këtu në tokë. Shikoni se Abrahami i thotë këtij të pasuri dinar që kërkonte justifikim, pra në qoftë se Lazari do kthehej në botën e të gjallëve, pra do ngjallej për së vdekur dhe do të thonte, do t'i thoshte vëllezërve të atij, ata nuk do vinin në vendin e mundimit siç erdha unë, sepse unë nuk dija se ekzistonte vendi i mundimit dhe se shpirti ekziston. Por e dëgjuam që Abrahami i tha, mjafton ato që ka shkruar Mojsiu dhe profetët. Shikoni që Zoti vën në gojë të Abrahamit këto fjalë. Pra, njeriu nuk është nevoja të shikojë ngjallën e të vdekurve që të besojë në ekzistencën e parajsës dhe të ferit. Ai duhet të besojë në fjalët e Zotit. Dhe e tham, parajsa dhe fera, ferri parashijojnë që këtu në tokë. Patjetër këta njerëz që janë skeptik dhe i refuzojnë fjalët e Perëndisë të thënë nga profetët, nga apostujt, nga shenjtorët, patjetër këta njerëz nuk do besojnë. Edhe sikur para tyre të ngjallen një vdekur dhe t'ju flasi për botën e përtejme, për jetën e shpirtit, për parajsën dhe ferrin, këta njerëz do gjejnë justifikime, do ta gjejnë një kleshk por të justifikuar duke thënë që ishte një fantazi ose një çmenduri ose diçka tjetër. Dhe Zoti nuk na jep ngjalljen e të vdekurve përpara kohe, sepse ai do ta bëjë ngjalljen në fundin e kohërave. Por kjo nuk do të thotë se nuk janë ngjallur të vdekur. Ka raste që vetë Krishti ngjalli të vdekur, ngjalli Lazarin që kishte 4 ditë që kishte vdekur, por ashtu dhe apostujt. Por jo gjithmonë Zoti e bën këtë, sepse nuk e bën ngjallën e të vdekurve, sepse në qoftë se ngjallja e të vdekurve do ishte një kriter për ne për të besuar, atëherë kjo do të jetë të drejta djallit që të manipulonte me këtë mashtrim, me këtë si them fenomen dhe të mashtronte shumë njerëz. Prandaj, neve duhet të besojmë në fjalët që tha Perëndia, se ekziston parajsa, ekziston ferri, ekziston shpirti, i cili mbas vdekjes shkon o në parajs, o në ferr, ekziston dhe shpërblimi i përjetshëm sipas veprave të gjithë secilit, dhe kjo do bëhet mbas ngjalljes së të vdekurve dhe mbas gjykimit të madh. Të dashur më Krishtin, duhet kemi kujdes edhe nga diçka tjetër. Disa njerëz thonë që ferri nuk ekziston, është një trill, është një sajes e priftërimve për të friksuar njerëzit dhe për t'i manipuluar ata, për t'i mbajtur në kontroll e tjera tjera. Por jo, ferri ekziston dhe unë e thash pak më përpara. Sa herë që ne ndjejmë vetmin, sa herë që ne ndjehemi të pikëlluar, të dëshpëruar, të pashpresë, sa herë që ne vuajmë, i dhërohemi, dhe jo vetëm në aspektin psikologjik, fizik, por edhe familjar, shoqëror, sa herë që shikojmë një tragjedi, një luftë, një shkatrim, sa herë që shikojmë një të keqe të madhe, këto janë shenjat e ferrit që na ka lënë Zoti që këtu në tokë për dalluar se ekziston edhe mundimi i përjetshëm. Por ka dhe disa njerëz të cilët mendojnë se ferri është bosh, pra sipas tyre dashuria e Perëndisë nuk dëshiron që njerëzit të shkojnë në ferr. Thjesht ajo jepet në mënyrë pedagogjike që njerëzit të friksohen dhe kështu të mos mëkatojnë. Gënjen shumë këta njerëz dhe mund të themi se është djalli që i mashtron ata dhe ata kërkojnë të mashtrojnë të tjerët. Sepse kur Perëndia jep premtime për parajsën, pse duhet gënjente për vuajtjet e ferrit? Perëndia nuk gënjen. Perëndia nuk është mashtrues. Perëndia thot gjithmonë të vërtetën. Dhe po të shikojmë historinë e njerëzimit, në historinë e njerëzimit do shikojmë raste ku Perëndia në drejtsinë e tij ka dënuar njerëzit mëkatar. E shikojmë në Adamin dhe Evën, të cilët Zoti i përzuri nga parajsa dhe nuk i lejoi të hyjnë në parajsë për shkak jo vetëm të mëkatit, por dhe mospendimit.
Shkojmë përsëri në dhjatën e vjetër, se si Zoti dënoi gjithë njerëzimin në kohën e Noës, dhe shpëtoi vetëm një familje, Noja veti 7. Dhe po ashtu shikojmë se dënoi qytetet Sodoma dhe Gomora me të gjithë banorët që ishin atje, sepse të gjithë ishin në jetë perverse, dhe shpëtoi vetëm Loti me familjen e vet. Kemi edhe raste të tjera. Kemi raste kur Zoti dënoi faraonin dhe ushtrinë e tij. Ose kemi raste kur ebrejt mëkatar dhe rebel vdiqin në shkretëtir dhe atje thut humbën 24.000 njerëz të cilët kurvëruan dhe bën një jetë, si them, ose një fest perverse, imorale, duke ju falur ati viqit të artë. Pra, kemi shumë raste të tjera nga shkrimi i shenjtë kur na thuhen se Perëndia ka vepruar me drejtësi. Dhe po ashtu kemi raste edhe nga apostujt, të cilët me drejtsinë e Perëndisë ata vepruan te njerëzit mëkatar, Anania dhe Safira. Me fjalën e apostullit Petrut ata mbetën të vdekur sepse ata gënyen Perëndin. Po ashtu kemi raste kur apostulli Pavli dënoi me verbim magjistarin, dhe të gjitha këto na tregojnë se Perëndia nuk është vetëm dashuri, po është edhe drejtësi, dhe Perëndia shpërblen çdo njeri si pas veprës të ti. Dhe mu themi se janë 9 lloje dënimesh të ferrit. Është zjari i përjetshëm, i pashuar, pra aty dënohen njerëzit dhe vuajnë nga djegjet e zjarit, i cili është një zjar jo thjesht fizik, jo thjesht material, është një zjar shpirtëror. Kemi një mundim tjetër, është kërcëllitja e dhëmve. Dhe për sëri këte e kemi të Ungjilli sipas Mateut. Kemi Tartar, një vend i ftohtësisë së përjetshme dhe të tmerrshme. Kemi erën e padurueshme dhe e papërshkrueshme për shkak të neverive dhe pisliqeve mëkatare. Kemi frikën dhe tmerrën e shkaktuar nga pamjet e demonëve. Kemi urin dhe etjen shpirtërore. Ashtu si shikojmë edhe tek parabola e të pasur me Lazarin, që kërkoi një pikë ujë për të lagur gjuhën e tij. Kemi krimbin e pafjetur, që na thot Zoti të Ungjilli sipas Markut. Kemi mbretjen e vazhdueshme dhe torturuese të ndërgjegjës për mëkatet që i bën. Kemi errësirën e tmerrshme, të brendshme dhe të jashtme. Kemi humbjen vdekjeprurse dhe që është një vend pa ngushëllim. Prandaj këto janë disa vende që na përmendur në shkrimin e shenjtë të vuajtjeve të ferit, sepse të dini, ashtu si në parajs ka shkallë të ndryshme të gëzimit, të lavdis, ashtu dhe në ferë ka shkallë të ndryshme të mundimeve. Pra, jo të gjithë mundohen njësoj, sepse jo të gjithë mëkatuan njësoj, por se cili dënohet si pas mëkatit e ti të papenduar. Ashtu si që janë edhe, si që janë dhe burgjet në këtë botë. Pra, ka dënime për të burgosit, por dënime janë të shkallave të ndryshme penale si pas mëkatit ose si pas shkeljes e ligjit që ata kanë bërë. Dhe duhet dim se nuk ka ferë më të madhë për ata që nuk kanë të drejtë të shikojnë fytyrën e Perëndisë. Shikoni se Krishti përdor një fjalë në shkrimin e shenjtë: nuk ju njoh. A mendoni se do të thotë Perëndia të thotë nuk të njoh? Dhe në qoftë se Perëndia të thotë nuk të njoh, kush do të njohë? Kush do të pranojë? Edhe ky është ferri më i madh, sepse në qoftë se njerëzit mëkatarë që vuajnë në ferr do kishin këtë të drejtë të shikonin fytyrën e Perëndisë, ata do të pranonin, t'i vuanin të gjitha mundimet e ferrit, por do kishin ngushëllimin më të madh, do shikonin Zotin. Dhe duke parë fytyrën e Zotit, ata nuk do kishin aq dhimbje për të përballuar vuajtjet e ferrit. Por ata privohen, mos shikojnë lavdin e Perëndisë. Prandaj, të dashur më Krishtin, këto gjëra janë shumë serioze, janë gjëra të vërteta. Disa njerëz pyesin përse vallë Perëndia do dënoj përjetësisht një njeri që bën një mëkat. Sepse ata thonë Perëndia është dashuri, Perëndia nuk është hakmarës, Perëndia është dashuri, po është edhe drejtësi. Perëndia nuk dënon për shkak të një mëkati ose disa mëkateve, por Perëndia dënon për shkak të gjendjes. Pra, Zoti do të na gjykojë në gjendjen që do gjendemi
para se të vdesim ose në momentin kur na del shpirti nga trupi. Në qoftë se gjendja jon është një gjendje mëkatare, e prirur për mëkatin, ky njeri, sikur dhe përjetësisht jetonte, ky përjetësisht do mëkatonte. Prandaj të dashur më Krishtin, ka shumë rëndësi gjendja jon shpirtërore, si them drejtimi për nga marrim, nga marrim drejtim për nga Zoti, apo marrim drejtim për nga djalli. Dhe po ashtu duhet dim se Perëndia kërkon që njeriu ta shpëtojë dhe Perëndia përdor të gjitha mundësitë që i lejon dhe njeriu që njeriu të pendohet, të korrigjohet, edhe duke e qortuar njeriu. Dhe këtë e bën nga zemërgjërsia e tij, e bën në mënyrë pedagogjike, ashtu si një prind e qorton fëmijën e vet që mos ta humbasi. Kështu dhe Perëndia gjatë jetës na jep shumë qortime, na jep disa dacka i themi neve, ose siç thuhet në shkrimin e shenjtë, atë që dua e ra me thupër, që njeriu të kthehet. Dhe Perëndia nuk e dënon njeriu thjesht për një mëkat. Se nëse njeriu do dënohet thjesht për një mëkat, kush do shpëtonte? Por Perëndia i jep kohë njeriu të pendohet. Çështja është që ne kohën që na jep Zoti të pendohet për mëkatet që kemi bërë, ne e harxojmë duke bërë mëkate akoma më shumë dhe duke vajtur akoma më shumë drejt mëkatit. Dhe duke qenë zemërgjër Perëndia dhe duke lejuar kohën e pendimit, shumë njerëz të cilët bën mëkate dhe shumë të rënda u penduan dhe shpëtuan. Shikojmë për shembull si shpëtoi Davidi, mbret, i cili bëri një mëkat shumë të rënd, ose dy mëkate, bëri mëkatin e kurorshkeljes dhe mëkatin e vrasjes, por u pendua në kohën që i dha Zoti dhe ai shpëtoi. Apostulli Petro e mohoi Krishtin 3 herë, por ai e shfrytëzoi kohën e pendimit, u pendua, u rrëfye dhe vajti te Krishti dhe Zoti e fali. Prandaj kemi shumë raste të tjera në shkrimin e shenjtë se si njerëz të cilët bën mëkate të mëdha, por u penduan, u korrigjuan dhe Zoti i fali. Prandaj, të dashur më Krishtin, Perëndia nuk na dënon se jemi mëkatar, por na dënon pse nuk pendohemi, pse nuk e shfrytëzojmë kohën për pendim, për korrigjim, për rrëfim. Dhe kjo është e keqja më e madhe, sepse neve e përbuzim zemërgjërsinë e Zotit dhe e çojmë dëm kohën e mëshirës së Perëndis. Dhe në qoftë se neve nuk kemi përfituar nga ajo kohë, atëherë në qoftë se do gjendemi mëkatar në momentin kur do del shpirti nga trupi ose kur gjykohemi në gjykimin e përbotshëm, atëherë nuk ka më shpëtim. Sepse ne kemi konsumuar të gjitha mundësitë e Perëndis dhe zemërgjërsinë e Perëndis. Prandaj duhet të tregojemi rigoroz me veten tonë, sepse çdo mëkat i papenduar do dënohet. Dhe duhet patjetër që neve s'duhet ta lëmë shpëtimin për më vonë. Djalli, i cili është mjeshtri i mashtrimit të njëri vrasës që nga fillimi, ai gjërat të cilat Zoti na i ka caktuar për shpëtim, siç është misteri i pagëzimit, siç është misteri i pendim rrëfimit, na i shtyn për më vonë. Ke kohë thotë, bëj nesër, bëj pas nesër, dhe kështu të humbet koha dhe vjen vdekja si ajduti dhe gjendesh i papagëzuar ose i papenduar dhe i parrëfyer. Dhe çfarë do thuhet për këta njerëz? Lidheni këmbën duar e merrni dhe nxjerrni jashtë në errësirë. Pra ai njeri që është i papagëzuar dhe trashëgon mëkatin sugjëshor dhe mëkatet personale, si mund të hyjë në mbretërinë e Perëndisë? Dhe ai njeri që është i pagëzuar, por ka mëkatuar mbas pagëzimit, si mund të hyjë në mbretërinë e Perëndisë nëse nuk ka kryer misterin e pendim rrëfimit? Sepse ashtu si u pastruan mëkatet para pagëzimit me ujë dhe me shpirt, kështu mëkatet mbas pagëzimit pastrohen përsëri me ujë, po me lotët tona dhe me shpirtin e pendimit. Prandaj, nëse na tundojnë argëtimet, deja, kënaqësit, na joshin, duhet të kujtojmë ato fjalë që i pasuri që përfundoi në ferë i tha Abrahamit: "Ki mëshirë për mua dhe dërgo Lazarin të më lagë gishtin, të lagë gishtin e tij dhe të më lagë gjuhën, sepse po vuaj dhe po digjem shumë në këtë flakë." Po ashtu, kur mishi i yt, bota dhe djallit të nxitë të mëkatosh me çfarë do lloj mënyre, dëgjoj zërin e frikshëm të Zotit u thot mëkatarve: "Largoni nga unë të mallkuar, shkoni në zjarr të përjetshëm, të përgatitur për djallin dhe për angjëjt e tij." Prandaj, duhet
që ti dëgjojmë këto fjalë dhe ti besojmë këto fjalë se janë të vërteta. Dhe zemrat e ashpra, të cilat kanë mbetur të ngurta, ato zemra do të plasin nga dhimbja e përjetshme, sepse nuk patën dhimbje kur ju bën keq të tjerëve. Sy dinak, sy të paturshëm, do të vajtojnë në ferë përjetësisht, sepse ata kur nuk vajtuan dhe nuk derdhen lot për mëkatet e tyre në këtë jetë. Gojet e pahishme, të ndyra, do të kërkojnë atë ditë ndihmë nga Zoti, por kjo ndihmë nuk do t'ju jepet, sepse ashtu siç ishin arrogant ndaj të tjerëve, kështu dhe Perëndia do jetë i ashpër me ta. Ato shpirtra të pandjeshëm, të papenduar, do të privojnë gjithmonë nga lavdia e Perëndisë dhe do të dënohen, siç tham bashkë me djallin, dhe do privojnë nga drita dhe do mbeten përjetësisht në errësirë dhe në zjarrin e përjetshëm. Prandaj, shikoni çfarë thuhet. O shpirti im, ngriu pra pse fle? Fundi po të afrohet dhe ke për të trazuar. O shpirti im, ik larg së keqes dhe bëj të mirën, na thot psalmisti. Dhe profeti Isaia thot: "Ja, tek po vjen dita e Zotit me furi dhe zemërim, që asnjëri nuk mund të pendohet. Vjen që të shkretoj botën dhe të zhduk mëkatarët prej saj." Të dashur më Krishtin, mos të presim derisa të vijë kjo ditë, e cila gjithnjë e më shumë po afron. Çdo ditë që ikën nga dita kalendarike e kësaj bote, nga dita e jetës sonë, afron me ditën e madhe, ditën kur Zoti Jezu Krisht do të shfaqet për herë të dytë me lavdinë e Atit bashkë me ëngjit për të bërë gjykim të gjithë njerëzimit, që nga njeriu i parë Adami deri te njeriu i fundit, dhe secili do gjykohet sipas besimit dhe veprave. Derisa të vijë ajo ditë dhe fatmirësisht derisa jemi akoma në jetë dhe kemi kohë, le ta përdorim për shpëtimin tonë, duke kujtuar këto katër gjëra, siç i thamë dhe në emisionin e kaluar. Të kujtojmë se vdekja vjen krejt papritur, të kujtojmë ardhjen e dytë të Krishtit që është e papritur, të kujtojmë parajsën për gëzimin e përjetshëm, po të kujtojmë dhe ferrin për mundimin e përjetshëm për ata që nuk besuan, nuk u përgënduan dhe nuk u bën gati. Këtu mendoj ta mbyllim këtë emision për të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.